Kryeministri i Kosovës Albin Kurti nga samiti i Bejldit në Sloveni foli për tensionet në veri dhe për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Kurti u shpreh se pesë vende nuk e njohin ende Kosovën si shtet të pavarur, por fakti që është rritur bashkëpunimi diplomatik është një shenjë e mirë dhe optimiste. Është vërtet që pesë vende ende nuk na njohin: Greqia, Kipria, Slovakia, Rumania dhe Spanja. Ne po punojmë me ta në mënyrë bilaterale nga pikpamja diplomatike, dhe çfarë konsideroj të rëndësishme për rajonin ton është që të mbyllen kjo pjesa e njohjeve të ndërsjellta midis gjashtë vendeve tona, sepse de facto dhe de jure kjo njohje është ndarë në Ballkan. Ndërkohë, në këtë summit, kryeministra e Serbisë Ana Brnabić tha se Kosova dhe Serbia janë një shtet i vetëm. Ajo tha se nuk ka normalizim të marrëdhënieve nëse nuk ndodh asociacione. Por së pari më duhet të them që për mua është një vend, nuk ka dy vende, nuk janë dy vende. Kosova, ashtu quhet Republika e Kosovës, nuk njihet nga ana ndërkombëtare, nuk është pjesë e Kombeve të Bashkuara. Dhe po, sigurisht kam nuk dyshoj që të jetë pjesë e BE-s, derisa ka pesë vende që nuk e njohin. Me marrëveshjen e Brukselit e nënshkruar në prill 2013, pra 10 vite më parë, dhe marrëveshja e parë normalizimit midis Kosovës dhe Prishtinës e bashkëfirmosur nga përfaqësuesit e lartë të BE-s, i vetmi dhe e vetmja gjë që Prishtina duhet bënte me marrëveshjen e Brukselit për pas marrëveshjes parë është themelimi i bashkësive serbe. Në kundërpërgjigje të saj, reagoi kryeministri i Kosovës Albin Kurti, ku tha se normalizimi me Serbinë është shumë herë më i vështirë. Por normalizimi nga pikpamja psikologjike do të thotë munges të konfuzionit midis realitetit dhe fantazis.